Abuzim fizik dhe psikologjik e quan video skandalin me dhunën ndaj fëmijëve. Brila Andalumani, zëvendës dekane e Fakultetit të Shkencave Sociale në Universitetin Luiz Gurakuqi, jo vetëm si profesioniste, por edhe si qytetare, ka reaguar me njëherë duke komunikuar me shërbimin social në Shkodër. Është një direkt një abuzim fizik dhe psikologjik me fëmijët e shtëpisë fëmijës 3-6 vjeç. Reagimi par normalisht vjen si qytetare, dhe jo vetëm si profesioniste, apo si nën dhe si grua, apo si qytetare, se cili prej nesh, në ato moment që ka parë video, mendoj që duhet kishte patur një lloj feedbacku, dhe unë përpoqa ta bëja timen. Direkt jam drejtuar shërbimit social të qarkut Shkodër, ku kërkova me insistim që të kishte një lloj reagimi, dhe me sa kam dëgjuar reagime ka patur. Fëmijët e shtëpisë parashkollore janë të pambrojtur dhe në video skandalin është shqetësues fakti, thot zëvendës dekanja Lumani, që nuk është vetëm një punonjës social, por tre të tillë. Ne duhet mendojmë që në rastin konkret ku ballafaqu me këtë lloj abuzimit, punojse ishte shoqëruar dhe me punojse të tjerë dhe asnjë lloj angazhimit apo përmbajtje të këtij rasti, asnjë lloj reagimit me shumë indiferencë nga pjesa tjetër e stafit dhe fëmijët tërësisht të pambrojtur. Po flasim për përmirësimin rritjen e shërbimeve sociale ndaj fëmijëve, e ndërkohë si kemi situatën e shërbimeve konkrete që ne kemi ndaj fëmijëve dhe sidomos ndaj kësaj kategorie që është kaq vulnerabël. Ajo që duhet të vlerësohet në rolin e profesionistes Lumani, me një eksperiencë të gjatë në fushin e psikologjisë dhe punëve sociale, është mënyra se si ofrohen këto shërbime. Të vlerësohet paksa mënyra se si ofrohen këto shërbime, dhe të jemi më të kujdesshëm që këto element të vegjël, të cilët janë detyre secilit prej nesh, ne duhet të realizojmë me pëpikmëri. Nuk e di se si do të ndjehet personi X që ka realizuar abuzimin, por vetëm ndjesia sa ati fëmije, ka që të pambrojtur, besoj që do ta brengos gjatë gjithë jetës, të sensibilizohet dhe solidarizohet me ndjesin e mbrojtjes të këtyre fëmijëve që më thoj za janë të pambrojtur, por ato asnjëherë nuk duhet mendojnë që janë vetëm. Ne jemi këtu për t'i mbështetur ata. Zëvendës dekanja Brila Andalumani tha se gjithë shoqëria duhet të reagojë dhe këto lloj sjellje në institucione duhet të eliminohen, se e vetmja mënyrë që fëmijët e pambrojtur do të ardhmen të jenë qytetarë të denjtë të Shqipërisë.